promise se me të dashur ja ku po kthehemi përsëri në studio pa të mundësitë ndeshim bllokun e parë muzikor e parë sobat të mundësitë që ne dy nga këngët më thënë të mesaftir firetën për sot çaj çe ka dhe në fillim që është Bari Kamerolli me cilën do të flasim sot pak a shumë për karrierën e tij muzikore si e ka filluar e kështu me radhë. Bari, faleminderit që pranove ftesën të jesh këtu me mua në studio. Patjetër, faleminderit për juve për ftesën, ju uroj punë sa më të mbar. Faleminderit. Në fillim kisha dashur me nis bisedën me më tregu se si ishte dita jote sot, se tim që e kartë prej Kosovës direkt, më thonë sa ka qenë e lasshme rruga për ty sot. Po, me në gjithë herat ashtu i mizu pak më herat, se zakonisht ka qenë gjithë shka në regull, edhe ashtu kuha dhe është shumë e mirë, për momentin gjithë shka dojtë tashka shku super. Dere tash, mirë. E da që isha do ashtë me këthy bisedës, pak ka shumë e nga tregu se kush është Baria si e pasin, më thonë për atë pjesë publiku që nuk të njohen. Po, unë jem pra Bari Kamerolli nga Kosova, nga Pudujeva, dhe më më fshati Lapashticë, që vëtë fshati i prejarësime, jetoj në Gjermani, që 22 vite, mire me muzikë që të më më thënë para qyshë dhe prefiminia, shtu në farë drejtimin, po kështu në njërë profesionale ku më startu me klipin e parë dhe më 2014. Në 2014, më thënë, paka shumë edhe tregove dhe cila është konga jote e parë, më thënë, me cilën ke fillu karjerën, për tash kështë dash me ditë, më thënë, kush janë ata me cilët ke punu, më thënë, që atë qëtë karjerës tonë të muzikore. Po, kjo konga e parë e imja që cika dhe pak më heret, ishte konga Gjano Gjan, përpunuar nga Ilir Berani. Kërse të të jatë kongë që i kom tjera dhe mund 5 kongë i kom gjitha për momentin, me Senka Nuhiun nga Shkupi, të cilën e përshëndes nga Zemra. Ta shikemi dhe punime tjera dhe mund që jenë të realizu edhe klipi tjetër dhe më thonë me një balad ashtu, me ndoj të shpetit ashtu dhe lavaja në tregë. Shpresojmë edhe ne. E të shisha të ashtë me ditë prej te, a ka në i kongë prej, dhe më thonë, kongë prej tua që ka të bëj pak ashtu me jetën tënde e private? Jo, direkt ashtu. Kongë kanë qenë ashtu si mas dëshirës, dhe më thonë, dhe timës ashtu po dhe publikut, të cilat me të vërtet ju në pëlqyën shumë vene, se pa publik edhe ashtu na, besoj që asë një kongëtar, asë një muzikant, asë një artist, nuk odë kur farër vlifte, kështu që gjithë shka ka qenë një mjërë të regullt. Në më thënë, nuk ka pas një shka për jetët sonë dhe private, po thjeshtë kene siel kongë bukra për publikum, për beqen e publikut. Fakt. Po të është kështë adash më ndalë të pjesa e dasmëve, sa je prezent e dasmën dhe ku të bjanë ma shpesh me qenë prezent dhe, të më thënë edhe për mbramjet e ndryshme e muzikore, sa je prezent sa i përket tëmve organizimeve. Po, dorës më zakonisht verës, në kohën e gushtit, që thërë bujtë, më thonë, jem thuj se komplet gushtin Kosovë, në për dorësma, kështu që edhe në Gjermanini për aktivitetet ndryshme, si që janë tash festat e, dhe më thonë, një stokit dhe në torit. A kësi dhe mos keni edhe mbramjet shqiptarve që jeni atje, diasporës. Pa, pa tjetër, tash edhe festat fundit që ishte, festat e të marsi, dhe më ndita e gruas, e cila me të vërtit ka qenë shumë mirë, ka posë më safirë të mjaftu shumë, ashtu edhe besë që edhe ta kam posë knatësime njëve. Sigurisht. Po, ta shtë më të masi të karoa puna me kënu edhe atje edhe në Kosovë, sa ka dalim publiku i Kosovës me publiku në më thënë që jetoj njashtë, shqiptarë që jetoj njashtë. A ka dalim nuk të nëzaj përket kësoj pjesë? Jo, direkt dalim nuk ka ashtu, une nuk besaj. Ta shushtraje tjetëra pjesë, dhe me thonë që njerë që jenë jetojnë ngërbet pak e kanë atë ndjenin e familjes, ose ku di jenë ato emocionet pak më ndryshme se nashta këtë në Kosovë, po se dëshofë publiku është i njejtë, dhe me thonë, në kam pritë në gjdo vend shumë mirë, dhe rritash edhe për atë qëllim jem shumë i krenarë, ose ku di unë. Shpresoj me vazhdu gjithmonë kjo ndjenjë për ty edhe karjera muzikore me qenë gjithmonë e suksesshme. E tash kështu tash me kalu tek pjesa intervistës përgjithë dhe përgjithë që është pjesë më thonë që ti përgjith pytjen, ma ja punë e lecoj edhe ti përgjithës, shumë pa ka shumë kam pas mundësi publiku me të njoftë edhe ma mirë më thonë edhe njëtën e përdishme se që shme ndanë. Që që shrata jute me gjithë pytjen e parë. Shkoj me në gjyren e kartërt. E që pyt jashtë nëse jeta jote do t'ishte e film, si do e kishe e mërtu. Më thënë si e kishë pas emrin filmi i jetës tënde. Unë kësha me ndu James Bond. Ka si me do t'ishte. Edhe arsijem sanë, më thënë. Po jo, dhe që është një film kështu pak edhe aksion, në farë aspektin film dashuri, aksion edhe për atë qëllim vetëm. Pak ashtë më thënë, kishë më qenë kja. Vërse me pytjen e dytë, më thënë gjatës, për nga qëfar ke fobi, dhe më thënë nga qëka friguash? Ose a ke ndoj frik, më thënë, prej ditë qëka fejtë të njëtë? Po, frik direkt është jo, normal që zotë është mbi gjitha, po aty nuk mëj me quj si frik, për ndryshe
jo, nuk është diçka që që ka më shumë diçka konkrete. Jo. Vazhdojmë me pyetjen e tretë, po shkojmë deri në pesë pyetje, kështu që mundesh me përgjigj pyetjen e tretë. Gati, more krejt në gjyrat. Po, ta shpi ndrysu e pak. Për këndë të ndjen të asuri të madha? Po, sigurisht që për bashkëshorët në time, të cilën e përshëndes nga zemra. Përshëndesim edhe ne gjithashtu. Pa tjetër, po ashtu dhe për familjen time, si që është nana, kodivën edhe familje komplet ata që njohin, ose që duan edhe që i duan. Sigurisht, vazhdojmë me pyetjen e katërt. Edhe një pyetje mas pyetjes katërt, edhe këthejme për sëri intervjisës që katë për me karierën. Pyetja e katërt është, në çfarë raste preferoni të thoni gënjeshtra? Që shpesh në ndodhë me gënjë, do më thonë, kur dojmë me dalë për situatës. A ndodhë edhe ty kjo në herë? Po jo, i zakonisht është marat farë aspektin të fëmija. Nëse fëmija i bëna pun pa një qëllim të keqë, atërë në është ashodi, pun që është në i lejë gënjeshtre, po për ndryshë jo diqka negative. Po, vazhdojmë edhe me pyetjen e fundit edhe pikë dhe jemi prapi intervistas. Kjo pyetje thot, dhurata më e mirë që ke marrë dhe që i ke bërë ndonjë herë gjatë jetës tënde. Dhurata më e mirë është fakt që, më thonë, fëmija, lindja e fëmijës të parë, ka qenë diçka më e veçantë, po edhe këtë në tjerëve gjithë çka është, domthon, ka qenë një ndjenjë diçka shumë perfekte, kështu që ajo është, domthon, dhurata që më ka dhuruar dikush në fara aspektin zotë. Dhe pasuria më e madhe një. Pasuria patjetër. Po, me diçka tjetër dhurat që e këmë dhuru dikujt, s'po di... Për festën e 8 marsit, sigurisht ke po dhurat nështë. Jo, zakonisht, më tonë, nëmës time, pashtu dhe bashkëshortës time, lule, ku di unë ato, që shkujnë... Simbolikat e festës. E tani pikë themi muzikës, kisha dosh me ditë si pas ti e cila ka, në më thënë, nga këngët e tua, me në tënë që të ka bëtë një orë për publikun tonë shqiptuarë. Po, mendoj se gjitha, po e konga që ka qenë e para, ka qenë, do më dhe në klipi mi parë, ka qenë me dëvërtit shumë i ndëgjurë, shumë që kjo kënga gjanë në gjanë. Po, edhe këto tira tash, do më thonë, tash me kohën, natërishë që edhe këto tira tash njerës të shkojnë të njëftu pak ma tëjpër, ashtu ku di në aktivitetet e ndryshme. Kështu që, mendoj se gjitha, po është konga e parë, gjanë në gjanë që ka qenë pak ajo filimi që ka qenë, do më thonë. Po tani kisha dash me folë për një pjesë tjetër, më thënë, si gjenë komitis familje, shoqërisë dhe muzikës, pasi që e tim të qenërujt këngëtar, më thënë, është paka shumë periud që të ndonë, më thënë, prej familjes, prej shoqërisë, pasi që është një punë paka shumë e lotë, shme shpesh ju bjenë me qenë larë familjes, edhe si e kuptojnë ata, më thënë, këtë pjesë tjetër sante. Po, është nuk është ashtu e vështirë, se mendoj se njëri me gjithçka me atë kuptimin e mirë foli, dhe më thënë që nëse e nisë një punë marë, të thëjmë të na, kështu pak edhe hitë gjithë shka marë. Në atë drejtim, mune muzikën e du, e kam po prej fëminijës, edhe kam përkrajnë e bashkëshortë e sime me të vërtit shumë, edhe familjarëve të mi shumë, edhe në atë aspekt dhe më thonë që s'kem kur farë komplikime, dhe shka... Nuk e ki problem, këtë pjesë. Ja, absolut, absolut. Sa jemi të pjesa e muzikës, kisha dash me më tregu atë kantot e qka dhe më thonë me qesh gjatë pjesës, kur ke qenë s'kem, më thonë me haru tejsen ose më rëzu, që ndoshta prej lodhjes janë këtë gjana të kuptushme dhe mundër me ndodh. Edhe pse uroj që s'ka ndodhë. Jo direkt, dhe më thonë, ka qenë në Gjermani, ashtu me një mbrëmje që ishëm, ka nga Gjamadani vija në gjohim gjithë, aja është normal, besoj që gjithë shqiptare. Aty, nështë ta më kanë gatru një pjesë shkurt, po e këmë bon njërë pak ma profesionale dhe mon me muzikantin ose me muziken, edhe atër ka qenë gjithë shkanë regullë që... E kemë menagjur. E këmë kuptuat, dhe më gabim që ishë gabim i vogën në pojza. Gabim i vogën. Po tani kisha të ashtë me ditë si pas të më thonë, kur ishe këngët e tua, më thonë prej filimi dheri me tash, që ka kisha të ashtë me ndryshu të këngët e tua, po flasim ose për klipin ose të kë pamja jote? Po, qëto herën do shta ka në pjesë të shkurë, të ashtu që njeri perfekt së mundësh me bo asë një herë. Po, gjithë shka ka shku në të mënyrën, dhe më thonë, që shë këmë parë me ndu vetë, ose regjistori, ose kënga, teksti, ose tash, nuk di që ka me ndryshu për momentin, atë në ashtu. Ka qenë gjithë shka e pëlqyme, edhe në publikun, edhe une si jam ashtu që ka pe për kundrë. Je kënaqur me gjitha këngat që i ke të re tash. Po, tjetër. E tash kësha dash me ditë si pas ti më thonë, cilat janë planet e tua për të ardhmen? Po për të armen, pa tjetër me vazhdu me muziken, me kong të reja, dhe më një mune tuj se vitet e funit gjithë të vetë aktiv, mendoj edhe me bon do një duhet me dykon, po ashtu s'ku me ndohë sala diqka ma tëjpër, është kjo, dhe më thënë, kënga e radhës, balada ime,
që tash do të realizohet, besoj që së shpejti do del. Tani për tjerat të shohim se çfarë. Sigurisht. E tani të ndalem e para fundit, më thënë edhe te pjesa e doazmave, si ka qenë viti 2017, më thënë sa i përket doazmave dhe si ka me qenë viti 2018, më thënë kjo vjet që po vjen sa ki me qenë prezent në për doazmë ose mbrëmje të ndryshme muzikore. Që diet se Vera është flugi më i madh i këngëtarëve. Po sigurisht. Po vitin 2017 kam qenë aktiv në Kosovë, në shumë doazma, në familje, domethënë për ahengje familjare që ishin, kemi kaluar shumë mirë. I falenderoj gjithë dasmorët, gjithë ata që na dojnë. Edhe që zgjedhin ty. Po, patjetër, patjetër. Po edhe tash ky vit i 2018 ka filluar me të vërtetë shumë mirë. Domethënë kemi tash edhe muajin gosht, zakonisht jam në Kosovë, ka një muaj komplet. I kemi ato dasmat e kemi do që na kanë ftuar neve, i falenderojmë nga zemra gjithë. Besoj që do të kalojnë mirë me neve. Shpresojmë edhe ne gjithashtu. E për në fund kishim dashur një porosi nga ana jote për shikuesit e emisionit Pasdite në Ku. Po, unë ju uroj gjithë shëndet, gjithë të mirat, që të kenë dashurinë e familje, dashurinë e gjithë shoqërisë ashtu edhe muzikën ta shikojmë patjetër edhe programin e juaj se me të vërtetë është program i mrekullueshëm. Faleminderit. E përndryshe, më tepër shëndetit është në rand parë, tjera dhe gjitha. Sigurisht, faleminderit shumë që më thënë pranoi ftesën me qenë sot këtu me ne, veç presoj që do të kemi përsëri në studio. Patjetër. Faleminderit shumë për ftesën, ju uroj punë sa më të mbar. Shëndet gjithë stafit juaj. Edhe ne gjithashtu faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. E pra me shemi të dashur ishte këtu më neve këngëtari Joni Dashur Barrika me roli që pak a shumë në thëmë folën për karjerën e ti muzikore. E tani është rada për të ndjekur edhe blokun e fundit muzikor për ditën e sotme pas të këtemi për sëri në studio të gjim të këndshëm në vazhdem.